do të përqendrohemi në këto momente në Lezhë sërish. Në raportimin e orës 10 kam qenë me Gjergj Figurin, sërish do të jem me të për situatën më të fundit. Gjergj, të përshëndes edhe një herë. Në Mosgaboj vjon të jetë ende një zonë problematike, cila është ajo? Sigurisht bëhet fjalë për fshatin Babori të Lezhës, ku ditën e sotme ka patur sërish trafikut të nivelit të ujit me rreth 13 cm, pavarësisht se ka patur uljet e intensitetit të rreshtëve. Duket se e gjithë kjo situatë shkaktuar nga prurit e prerjeve malore që vazhdojnë të tërheqin ujë drejt zonave më depresive, siç është Babolloja, përpasoi këtu ka vështirësi, qoftë me rrëtimin e disa banesave, përmbytjen e tokëve bujqësore, por edhe vështirësi në lëvizje për banorët e saj. Sigurisht është diskutuar më njëherë emergjenta civile që kanë ofruar ndihmën e tyre për të siguruar banorët në rast të nevojës për evakuime të mundshme, nëse do ketë të tilla, por edhe për ndihmë ushqimore, nëse diçka e tillë do të kërkohet. Aktualisht ndodhim në hidrovolin e Italës, së pak i cili edhe evakuon ujrat nga Barbolloja për e gjithë pusha e Bregut të Matit, ku pavarësisht se pompat, në 9 pompa që ndjerin rreth 30 metër kub për sekond janë në funksion të plot, duket se për të hequr të gjithë sasinë ujë që është mrapa do të kërkohet sërish kohë, por me prurjet që vazhdojnë për rrejnve, duket se kjo do të zgjasë edhe ndaj dhe gjithë më njërë kuqenduar tashme në këtë zonë për të monitoruar jo thjesht situatën, por për të qenë në gatishmëri dhe në ndihmë të banorëve për të përballuar situatën dhe duke qenë se pritet tashmë të ketë rreshtje të tjera shiut edhe për të monitoruar që niveli ujit të mos rritet apo dhe të shihet mundësia që këtyre banorëve të jenë sa më pranë në mënyrë që të mos ketë kryesisht shqetësime për banorët, pra në momentet që do të kërkojnë evakuime, pasi tashme ka banesa që janë trajtuara nga ujë dhe me rritjen e mëtejshme të nivelit të tij mund të kërkohet nevoja që disa prej tyre edhe të evakuohen. Gjithsesi, është bërë ditur edhe nga drejtori i Bordit të Kullimit të Veriu se hidrovorët po punojnë me kapacitet të plot, por që sigurisht një sasi kaq e madhe ujë do të kërkojë të paktën edhe 24 orë të tjera që të largohet plotësisht, por duke mos përfshirë kohë situatën që do të vinë në vazhdim me rreshtjet e shiut, ndaj dhe sigurisht janë në gatishmëri qoftë me mjete, por edhe me mirë funksionimin e të gjithë hidrovorëve. Gjergj, sa i përket qarkullimit në rrugë, si paraqitet? Ka disa rrugë rurale të vogla, të cilat në fakt janë të kaluara në mjetet e larta, ndërkohë për banorët sigurisht është shumë e vështirë, ato po atyre do të duhen të përdorin veshje të posaçme për televizor, kryesisht në Barbolloj, ndërsa sa i përket zonave të tjera nuk ka probleme të kësaj natyre. Lidhur me emergjenca shëndetësore, ka patur në një të tilë dhe si është përgjigjur? Nuk është konfirmuar për rastet e emergjencave shëndetësore, por që gjithsesi edhe nga komunikimi që kemi pasur me drejtorinë rajonale të spitalit, tashmë të gjitha mjetet të saj janë 12 autoambulanca që janë gjithnjëherë në gatishmëri për çdo situatë të mundshme, por që deri në këtë moment që flasim nuk është kërkuar ndihmë mjekësore nga banorët. Kjo pasi zona e cila është problematike është relativisht e pakët dhe se e gjithë zona tjetër, pra e gjithë bashkia Lezhës në pjesë tjetër nuk ka probleme që të kërkoj një situatë ose dhe temi të përkesoj situatën se përket edhe emergjenca shëndetësore. Në qartë. Gjergj, dje ka patur pretendime nga tregtarët e tregut të qytetit për mos dhënje ndihme ndaj tyre. Është vjen ndërkohë tregu të jetë i mbyllur ditën e sotme, duke patur parasysh rritjen e intensitetit të rreshtjeve dhe si po veprohet me ta? Në fakt që prej ditës së djeshme tregu tashmë nuk ka probleme sa i përket prezencës së ujit, është pastruar edhe nga balta dhe ditën e sotme ai është hapur plotësisht për tregtarët, sigurisht që për sa i përket dëmëve, do të duhet një moment tjetër për të verifikuar dëmët, pasi
E gjithë Vërmenja tashmë është përqendruar në mbrojtjen e banesave dhe të jetës kryesisht, por edhe duke parë situatën në vazhdimësi do të jetë sigurisht një moment i dytë për të identifikuar dëmet e shkaktuara, por duhet theksuar që duke qenë një treg privat do të jetë ndoshta një marrëdhënie mes kontraktuale mes kontratave që kanë këto tregtar me posedusin e tregut dhe për të parë se si do të operohet në vazhdim. Gjithsesi, ndoshta sa i përket tregut, janë situata që nuk përsëriten vazhdimisht kjo në rastin e dy ditëve të parë për shkak se ishte pikërisht proj i manatis saj që krijoi situatën më problematike, por që nëse do të kemi dhe me prurët të tila, mund të rrezikohet sërish tregu, por që në këto momente gjithçka është normale. Gjithsesi duhet bashkëpunimi privat bashki është mëse i kuptueshëm dhe i domosdoshëm në këto raste. Të falenderoj Gjergj për momentin, punë të mbarë.